Mirë, ne do ndalemi në një informacion të fundit. Ish ministri i Brendshëm Sander Leshaj është thirrur në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Leshaj është thirrur në cilësinë e personit që ka dieni për një çështje nën hetim nga SPAK. Prokuroria e posaçme po kryen hetime për dyshime për abuzime me tenderat në kohën kur Sander Leshaj drejtonte Ministrinë e Brendshme.